Unë im Flamur Shola nga firma Focus Strategi GmbH në Luzern dhe japim sim online në matematik. Kësa radhe kem dy drejtëza, do thot dy vija të drejta, dhe po dojmë ditë se ku kryzohen ato dy vija, do thot ku prejen, ha? Një vija drejt definohet gjithdo herë përmes dy pikave, do thot e kemi dy pika dhe morëm vizorën dhe i lidhëm këto dy pika. Ha? Vektorët janë ideal për me, do thot me definu një drejt, një drejtezë, si shambull. E kemi vektor pozitin 40, që ka do thot 40? 40 është 4 në boshtin x, 10 për pjetë në y konelte. Kjo këtu thirët vektor pozit. Dhe pastaj e kemi drejtimin, he, konaltim të lidzu, he, njo, dhe minus 2, dhe më thonë, një në drejtim të boshtit x, dhe 2 në minus, dhe më thonë, të poshta, dhe më thonë, apo dalim këto, një hapnet të djoft, dhe minus 2 të posht, 2, shkojmë ko posht. Edhe ky këtu është vektori jonë, dhe thotë, vektor pozita, kjo pjesa e parë, 40, na tregon se ku është pika e parë. Do më thonë e kemë këtu. Pike e parë është këtu të pozita 40, dhe pika e dytë shkon një në të djathtë, dy të poshtë. Një në të djathtë, dy të poshtë. Një hapë në të djathtë, dy të poshtë. Dhe kështu definohet një vije drejtë, më thoni, kemi këto dy pika, i kemi këto dy pika, e marim vizorën, dhe i lidhim këto dy pika. Hoppa. I lidhim këto dy pika. Dhe nëse i lidhim këto dy pika, na përshojmë këto, po e definohem, dhe më thoni, një drejtez, një vijë të drejtë. Dhe tashë kemi këto vektorin tonë të parë, këj vektori jo një parë këtu është vektori re g. Dhe kjo vija drejt, apo drejtëza është drejtëza g. Pastaj i kemi vektorin e dytë, dhe më thonë vija drejt i. Si definohet këj vektori dytë, shkojmë dhe e këqyrimet e 4 me 1, dhe më thonë vektor pozita është ko poshtë, 4 me 1, dhe thotë ecim nga pozita o këtu, ecim këtu të 4 nishe, dhe prej kësoj pike, pastaj e kemi, dhe thotë drejtimi është 1 me 1, një në të djathët, 1 për pjetë. Një në të djathët, 1 për pjetë. Dhe thotë, kë është vektori unë i dytë, kë është vektori re me re i. Nëse zgadim këtë vektor, na dalim këtu të vija drejt i. Dhe kjo vija drejt këtu kryqëzohet në një pik të caktuar me vija në drejt g. Dhe thot, kjo është pika ku e kemë prerjen e dy drejtëzva, drejtëzave. Dhe më thonë, këtu prerjen të dy drejtëzat. Për na putoj me kalkuluat pikë, dhe më thonë pikën ku prejen të dy drejtësat. Për këtë rësye, dhe më thonë pika ku G dhe I kryqëzohen, apo prejken, për puthën, e kemë këto vektorin R G dhe vektorin R I. Na këtu përshojmë, këta nuk janë, aqë, më thonë, të dy të I. Nuk po prekën vektorët, por nëse i zgatim për mes, këtu në rastin e parë, për mes parametrit H, nëse rritim hen, këj vektor zgatit ka, shkon të zgat, ka posht, dhe e rrës të të prej këtu, dhe njëta vlenë për vektorin në re i, pasi re i ka koordinatat 4, 1,
plus i erë 1 me 1. Do të thëta, kë vektor 1 me 1 shkon duke zgatur këtë deri sa të preken. Edhe si zbulojmë atë, do më thonë piken aty, thjesht i barazojmë. E kemë këtu 4 me 10, plus h me 1 minus 2, barazi 4 me 1, plus i 1 dhe 1, komponente i vektorit. Dhe tani, shkrujmë dhe thotë sistemin linear të ekuacioneve, e kemë këtu 4 plus h, për fundi i kemë 10 minus 2h, a gjithë dojrë me kontrolua, e kemë të gjitha korekt. Dhe këtu e kemë barazi 4 plus i dhe 1 plus i. Dhe tani zgjedhim këtë sistem të ekuacioneve, sistem linear të ekuacioneve dhe këtu do të thotë këtu dy ekuacione, nga ekuacioni par del që ka del këtu e kemi 4 plus h barazi 4 plus i dhe këtu mundu me largu 4-shën e tjetër 9 dhe kemi këtu h barazi 4 minus 4 plus i apo thjesht h barazi me i. Dhe thot h është barazi dhe tani marim dhe këtu ekuacionin e dytë edhe shumë këtu e shumë këtu 10 minus 2h barazi 1 plus i e zavëncojmë h këtu me i direkt, e kemi 10 minus 2 i barazi 1 plus i i në qesëm në tjetër non dhe kemi këtu 3i këtëna kemi 10 edhe tash është do më thonë në ndojmë dhejt minus një, na, ose shkujmë hap pasopi, pra ta është mi më shku gjithë hap pasopi dhe nuk bujmë atë shumë gabime. Në më thamë në të dy andë minus një, del këto non, në të dy andë plus 2i, e kemë në tjetër non këto, në më thamë 2i këto largohet, këto largohet një shqipë për para, edhe këto e kemë 3i, dhe në rezultan në i barazi non pjestu për 3, apo thjesht barazi 3. Tani, në duhet me zbulu hen, he është barazi me i është barazi 3, dhe më thonë kemë këto he dhe i janë të njëjta, të dyjat janë 3. Do të thotë, në këtë pikën ku kryzohen këto të dy vektor, të dy parametrat, parametri i drejtës g është he barazi 3, apo i vektorit re g është he barazi 3, dhe drejtëza i, apo vektori re i, e ka dhe thot in si parameter këtë rast 3. Po dojmë me kontrolu a është korekt, gjithmonë me kontrolu a është korekt apo jo. Re g e kemë këtu 40 plus h 1 me minus 2, e zavëncojmë h me 3, dhe këqyrimë se që për në deli, kemë këtu 4 plus 3, dhe 10 minus 6, dhe më thonë këtu 3 herë minus 2 është minus 6, dhe 3 herë 1 kanal është plus 3, dhe kjo rezulton në 7 dhe 4. 7, 4, dhe të thëtë kemi vektor pozitën, levizim 7 në të djathë 4 për pjetë, 1, 2, 3, 4. Ky është, dhe thëtë këtu kemi vektor pozitën, dhe tani e kontrollojmë a është edhe re i korekt, nëse kemë këtu do të thotë 4 me 1 plus i 1 me 1, i në zavëncojmë gjithashtu me 3, dhe në delë këtu 4 plus 3 dhe 1 plus 3. Barazi 7 me 4 gjithashtu, dhe thotë këtu dyja janë të njëjta. Me tjera fjallë, zgjidhja jonë është korekt, kemë gjithë pikën ku e kemë prerjen e të dyja drejtësave. Si jam koordinatët e asoj ati venja ty, dhe thot është vektor pozita 7-4, ose thjesht, dhe thot, kjo pika këto i ka koordinatët 7x dhe y4.